25 euro. Sot, kur ne po bisedojmë këtu në studio, ka mjetet e mjaftu shme bugjetore, dhe si pas të gjitha kriterëve qoftë të përcaktume nga fondi monetar, qoftë nga banka botnore, mund të caktuat një koeficient për 125 euro, e cila kishtë me i adresu të gjitha qështjetë dhe me thonë ankesat që i ke sot në sektorin po, uh, Ministri punë me të brendsh me tha që Kosova vazhdo në tjetë, edhe më tu shteti më i varëfër në Evropë, por uh, dikur ka pas deklarime ndryshe që në kemi të varëfër por jemi të, uh, të vjedhër. Po, po, naturisht, dhe me thonë këta kanë ardhë me kauzën se nuk janë të varëfër, po, po uh, jemi të vjedhër. Bëdhe, tash, si pas juve, nuk jemi, në Kosova nuk është e varfër, ka bugjet, ka mundësi që të përsojnë këtë 3 kërkesa. Tash vite, dhe me thonë, tash që nuk e di, sepse deklaratat e tyre, dhe me thonë, është fështirë dhe me i komentu, për besë nuk a ja vlen me u komentu, sepse këta qëshë në vitin e partë qeverisës kanë thonë që na kemi një trend të rritjes e ekonomisë që shumë shpejt do të azëmë dhe Kroacinë, mirë po kur flitet për kërkesat e tyre, mandej këta thonë që na jemi të varfër, ndërko që nëse ju fletë për, për luksin e tyre, dhe të të cilin naturisht që e kanë basë dhe qeverit tjera duke përfshi asistentat, shoferet e gjanat e tjera. Mirë nëse, që e thatë kjo. Si ka mundësi dhe më thonë që na tjemi të varfër, kur flitet për rogat e politzve, me cilin pikërisht kjo minister sigurisht që i ka pasë vetëm mujnë e fundit, në është ta mjë dhjetëra postime duke u krenu me punën dhe mundin e atyre, me sakripicin e atyre, që kanë qenë në veri, dheri sa nuk ka qenë, po kjo minister, nuk ka thonë që jemi të varë fër kur jashtë ngrit paga prej 1.100 euro në 1.700 euro. Me ligjin e pagave, ministrave, u është bë paga 1.740 euro. Dhe kjo pagun, kur kam qenë ministre, ka qenë dikun ndoshta me, me, me përvojën e punës e komplet, brëtë ka qenë 1.200 euro. Do më thonë, prej 1.200 është ngrit paga e ministrave në 1.740. Pësa atëherë nuk ka thënë që është i varëfër. Do. Dhe më thonë, ne duhet, ne duhet të përdorim standartet e njëta. Këta kur kanë ardhë në qeveri, para se me ardhë, 15 vite në opozit, na i kemi deklaratat e Zotit Kurti, sepse sot kjo bota digitale po na mundësën që të këthehemi në cilën datë kemi dëshirë, dhe a i thët në përfushata që një shtet i fort, sindikatat e forta e bëjnë shtetin e fort. Dhe sot, qka pëndodhë me sindikatat? A e dini që që kanë luftu zbashku në sindikaten e punëtorve të arsimit? është humë një vjetë mësim, edhe kanë luftu, ta shi kanë dalë edhe financimin, fenomenit cili nuk po diskutuat sa duhet. Zbashku sot nuk ka financim, sepse Ministria e Financave e cila përmes fësarit, i ka ndalë 5 euro, të se cilit antarë të sindikatës, mjetë e këto financiarët të cilat kanë shku drejt për drejt në zbashk, sot nuk shkujnë. Në amër të të shimëve të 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 me, me, pra, me standardin që ka ngritur vetë lëvizja, vetë vendosje. Por në teren, a ka një mbështetje, a ka një ndryshim situacës në raport me mbështetjen e subjekteve politike në këto në këtë gjusë mandat të kësaj qeverie. Pra, apo është një që qytetarët një farmire për reflektojnë, ose për e ndjenë këtë loj dëmi në thojzë, apo e them nga, nga qeveria, apo një farmire atë e në të knashur, sepse të kaluarat kanë shpordërua shumë jetë. Do më thonë, e, edhe kjo që në të kaluarën janë, janë shpërdëru shumë jetë.